Ndërruar shikues, si përshëndes, do t'jemi së bashku në këta hapësirë informative të lajmeve të orës 21 me mua Katerina Hysen-Lari. Studentët e mjekësisë thonë se do të shkojnë deri në djegjen e vitit akademik për të kundërshtuar ligjin e qeverisë që i detyron të punojnë 5 vite për të marrë diplomën. E pikërisht për të folur lidhur me këtë temë, kam kënaqësinë të kem në një lidhje të drejtë për drejtë profesoresh Lili Sulën, ju përshëndes. Mirëmbrëma, përshëndetje. Fillimisht, si e keni parë ju këtë protestë e cila është organizuar pikërisht ditën e sotme përballë kuvendit për kundërshtuar këtë projekt ligj në fakt i cili ende nuk ka kaluar në kuvend? Në fakt, jo, nuk është dita e parë e protestës së studentëve të mjekësisë, siç edhe dihet nga opinioni publik, protesta e studentëve e ditës së sotme është në vijim të protestave të mëparshme. Sigurisht, studentët janë në të drejtën e tyre të plot, kanë të gjitha të drejtat e tyre që të protestojnë ndaj një projekt ligji që në këndvështrimin tim është marrëzi e qeverisë, në kuptimin që drejt për drejt ky projekt ligj bie në kundërshtim me liritë themelore të individit, të qytetarit, të studentit për lëvizjen e lirë, si dhe bie në kundërshtim me të drejtën e çdo profesionisti për ta ushtruar profesionin atje ku e mendon se është më fitimprurës, atje ku e mendon se ka më shumë aftësi dhe më shumë mundësi për të ushtruar profesionin e vet, për të aftësuar dhe më tej dhe për të kryer specializime në pika të ndryshme të qendrave universitare, spitalore, qytetare, qofshin këto dhe rajonale, brenda dhe jashtë vendit. Pra, po, por nga ana tjetër duket sikur po ndjes përndërhyrjen. Nga ana tjetër duket sikur po përgatisim student falas në thonjza për Gjermaninë. Apo jo, a nuk është kjo një masë, le themi, për të parandaluar këta student që ata të largohen? Pa tjetër që lëvizja është e lirë dhe studentët mund zgjedhin se ku ata dëshirojnë që ta ushtrojnë profesionin e tyre, por nga ana tjetër, sa e dëmshme është kjo për vendin tonë? Studentët nuk përgatiten falas, qytetarët paguajnë taksa, siç edhe për shërbimet të tjera publike. Arsimimi i fëmijëve tanë, i studentëve, është një e mirë publike, garantohet në një farë mënyre nga të gjitha aktet ligjore të këtij vendi. Nga ana tjetër, undohet të theksoj që studentët paguajnë taksën vjetore, atë taksë që i ka përcaktuar shteti, që i ka përcaktuar vendimi i Këshillit të Ministrave. Këtu më lejoni të dalë një pikë tjetër, megjithëse do doja të mbyllja pikën e parë të këtij diskutimi që ka të bëjë me një shifër maramendse, 5000 euro, edhe më shumë se 5000 euro, që qeveria i vë përballë në shkrimit të kontratës së studentëve, nëse ai nuk e nënshkruan atë. Ju lutem, unë dhe besoj se të gjithë qytetarët edhe prindrit, por dhe studentët do donin të dini realisht zërat ose detajet në zë për zë se sa harxhon, sa është kostoja një studenti të fakultetit të mjekësisë. Unë besoj, siç edhe thonë dhe janë shprehur ekspertët, që kosta e një studenti të mjekësisë nuk shkon më shumë se 1000 euro. Kështu që shifra prej 4000 eurosh që i ballëvihet, që i vihet studentit si kusht për të paguar vitin akademik, është një shifër maramendse në kundërshtim pra me mos nënshkrimin e kontratës që do t'i vërë qeveria. Pra nuk e shikoni si një mënyrë për të frenuar largimin, le të themi, të mjekëve, sepse vendi ynë ka mjaftueshëm vakanca për mjekësi, pra për këta student, pra ka nevojë për këta student. Por kjo nuk është mënyra, mendoj unë. T'ju kujtoj që edhe në qytete të tjera dhe në shtete të tjera rajonale dhe në Evropë janë tentuar përmes qeverisë ose politikave të tilla, të shpejta, të dhunshme që godasin studentin, godasin të ardhmen e studentit, godasin një investim prej 6 më së paku 6 vitesh që kryen një student, pa marrë parasysh edhe specialitetin që kryen studenti pas shkollës së studimeve të nivelit të parë. Sigurisht që edhe në vende të tjera kur qeveria ka tentuar, un po kujtoj shembullin e Rumanisë, qeveria është tërhequr pas protestave të studentëve. Studentët kanë protestuar dhe qeveria është sprapsur pasi ka kuptuar që këto nuk mund të bëhen me ligje afrofe, me ligje të pakonsultuara, me projekt ligje të cilat dëmtojnë të ardhmen e studentit, që cënojnë liritë themelore të tij. Por duke pasur një vëmendje tjetër për trajtimin ekonomik me bursa, për trajtimin ekonomik me rroga të studentëve të mjekësisë, dhe ne duhet pranojmë që kjo bëhet për shkak të shpopullimit dhe të emigrimit masiv të shqiptarëve, të gjithë qytetarëve. Duhet harrojmë në fakt se një nga arsyet kryesore të largimit të gjithë popullatës, pra nuk po ndalemi vetëm të rinjtë, por të gjitha moshave, është pikërisht edhe mungesa e shërbimeve në vendin tonë, sepse vakanca nuk ka vetëm në mjekësi, ka edhe në shumë deg të tjera. Pra, mungojnë shërbimet, largohen njerëzit. Ndërkohë edhe të rinjtë duhet frenohen, apo jo?
si të frenohen, që në momenti që ne themi të frenohemi, nuk ka në shtetet demokratike ti frenosh lëvizjen e lirë studentit, qytetarve. As ti kufizosh lirit e veta të lëvizjes. Cila do të ishte një mënyrë, le të themi, për ta zhvilluar në mënyrë sa më demokratike? Po jo, ju përmendët pak më parë që mbetemi pa profesionistë dhe pa shërbime. Edhe sistemi arsimor që përgatit ose ciklet e studimit që përgatisin mësues në degë të ndryshme të mësuesisë, sigurisht që në një të ardhmë të shpejtë mbase do të jenë në rrezikun e tyre se s'do të ketë mësues më në treg dhe për shkolla. Cila është sipas jush, cili është cila është zgjidhja në shkrimin e kontratës me dhunë? Ky është një ligj që do të kalojë, se projekt ligjit paktën se si po propozohet në nxitim me të shpejt pa konsultuar, do të kalojë dhe do të miratohet me forcën e kartonave, por sipas meje nuk është kjo zgjidhja e duhur që t'i mbajmë peng qytetarët dhe studentët, t'ju shkatrojmë atyre të ardhmen, të mos i lëmë të përgatiten për të kryer specialitete, specializime të ndryshme, që siç e dini ju mjekësia i ka në drejtime nga më të ndryshmet, sigurisht që ka politika të tjera qeveritare që sigurojnë që qytetarët e vet të rrinë në vendin e vet. Cilat janë? Trajtimi ekonomik. Mjekët sot ikin sepse largohen në Gjermani, në vendet të tjera, sepse nuk janë të trajtuar ekonomikisht mirë. Pajisja e spitaleve me laborator, pajisja e shkollave dhe universiteteve me laborator, të gjitha këto, pra një infrastruktur shumë mirë arsimore, specializime të mira dhe trajtimi financiar i mjekëve i bën ata që të qëndrojnë në vend. Ju e keni parë që edhe në protestën e sot me Besoj, studentët janë shprehur verbalisht, por edhe në kontakte që kemi pasur, janë shprehur që jo. Nëse ne do të kemi një pak të mirë në Shqipëri, ne nuk largohemi nga Shqipëria. Por nga ana tjetër, ti nuk mund ta detyrosh si shtet, nuk mund ta detyrosh një student të shkojë të punojë në një X rreth qytet, fshat, sado skajor apo qendror në Shqipëri të jetë, me kushtin që nëse s'punon 5 vjet atje, po flas për vitin 2023-2024, për ato që do të futen në vitin e parë të studimeve, ne do të nuk do të japim diplomën ose je detyruar të paguash 5000 euro në vit. Më falni, e dini ju sa është kostoja e universiteteve jo publike në mjekësi? Unë besoj që kjo kosto që propozohet për studentët e universiteteve publike është më lartë se sa ajo që kanë universitetet jo publike. Me gjithatë, nga ana tjetër, edhe një pikë pik tjetër të lutem, që ka të bëjë me ndryshimin e rregullave në mes të studimeve, mund të hidhet për diskutim, të diskutohet dhe të diskutohet me shumë faktor, por më së pari me studentët, që janë aktorët e parë që goditen nga ky ligj, por për vitet e tjera, pra për vitin e dytë deri në të vitin e gjashtë, për 5 vitet e tjera, ky ligj është një ndryshim i kontratës së studimeve në mes të rrugës, ose në vimësi të studimeve të tyre. Ne të gjithë e din, por edhe unë si pedagoge, besoj edhe ju si gazetare, dini që kur studenti fillon vitin e parë të studimeve dhe regjistrohet në një degë të studimeve të larta, nënshkruan një kontratë ku merë parasysh edhe pagesën e taksës vjetore. Tashmë, studenti vitit të dytë, ose të tretë, ose të pesë, të jashtë, i ndryshon kjo kontratë në mes të rrugës dhe i parashtrohet një kontrat tjetër ose në shkruaj këtu për të punuar 5 vjet ose 3 vjet ose 2 vjet në vende të ndryshme ose diploma jote do të mbetet peng. Unë e shikoj të ju them të drejtën se një marrëzi të radhës të kësaj qeverie që ndikon më shumë për shpopullimin e vendit. Sigurisht që studentët që do të studiojnë mjekësi do ta gjejnë rrugën. Këto student do të shkojnë jashtë. Dhe tarifat për studiuar mjekësi edhe në Gjermani që më përmendni ju janë shumë të lira, janë ndoshta 400 euro një semestër, shkojnë edhe ta bëjnë shkollën jashtë dhe njëkohësisht edhe të punojnë atje. Pasi ju e thatë që një pjesë e mirë e kostos studentëve paguhet edhe nga taksat e qytetarëve, pra është një e mirë publike, a nuk i duhet kthyer kjo e mirë publike qytetarëve të këtij vendi, a nuk kanë le të themi një farë detyrimi edhe ndaj kësaj popullate? Pse nuk zgjidhin për shkakun që të shkojnë ta bëjnë studimet e tyre në privat? Kjo është ne kur flasim për detyrime ligjore, sigurisht që kushtetuta dhe aktet ligjore të deritanishme nuk kanë nënshkruar ose nuk na kanë përcaktuar një detyrim, deri tani që studenti që mbaron mjekësi të qëndroj të punoj në zona të ndryshme të vendit. Pra ne nuk mund flasim për një detyrim. A, kjo është një dëshirë, student që mbaron mjekësi, ka plus student që mbaron mjekësi edhe qëndrojnë në rrethet e tyre, qëndrojnë në Tiranë, por punojnë në shërbime publike, në shërbime jo publike, spitalore, mjekësore e tjerë. Pra ne nuk mund të bëjmë të kazerm ushtarake, ta konceptojmë gjithë stafin dhe studentët e mjekësisë një kazerm për të punuar atje ku ka nevoja dheu, sipas një ideologjie të para viteve 90.
sigurisht që studentët studiojnë jashtë, ju e dini besoj që mira student largohen çdo vit nga Shqipëria për të studiuar jashtë, dhe studentët të tjerë studiojnë edhe në shkolla e publike, studiojnë edhe në mjekësi, por tashmë kjo kontratë që do t'i përcaktohet, do t'i paravihet studentit për të nënshkruar, dhe nëse nuk e nënshkruar, është do të detyruar të paguaj 5.000 euro, krijon edhe një problem tjetër, që ka të bëjë dhe me konkurshmërinë midis institucioneve publike dhe jo publike të arsimit të lartë. Këto student, një pjesë e këtyre studentëve do të shkojnë në universitete jo publike. Do të paguajnë më pak atje dhe sigurisht do ta marrin diplomën e tyre, do të jenë të lirë ta ushtrojnë profesionin atje ku mendojnë ato. Ne si qytetar paguajmë kosto për studentët aq sa i ka përcaktuar ligji. Dhe tashmë kur kjo kosto është paguar ndër këto vite, nuk është fare normale që të rritet si një gjob. Kjo është një gjob, 5.000 euro dhe mbi 5.000 euro nuk është kostoja reale e një studenti. Kjo është një gjob që i përcaktohet studentit për t'i vënë, si të thuash, lapun në fyt, që të jeti detyruar ta shkruaj kontratën. Po, nga ana tjetër, ky detyrim ka qenë edhe më parë aktiv për specializimin, për shembull, ku aplikantët zgjidhin të paguashin për gjatë specializimit dhe më pas përcaktohej për 3 vite që të punonin atje se ku ishte e nevojshme. Pse të mos zhvillohet edhe në këtë fazë të studimit? Specializimi është një cikël tjetër studimor në krahasim me ciklin e parë për të cilin po flasim ne. Dhe gjatë gjithë viteve, edhe unë mbaj mend dhe jemi është e njohur publikisht që një pjesë e kuotave të specializante janë kuota të përcaktuara për rrethe ose për rajone të ndryshme të Shqipërisë. Nuk po flasim për këtë politikë që vijon të kryen, po flasim për ciklin e parë të studimeve që janë për studentët e mjekësisë, pra nga viti i parë dhe deri në vitin e 6. Unë nuk e di me cilin argument dhe logjik mendohet që pse mos të zbatohet dhe këtu, dhe nuk duhet të mendohet që pse s'duhet të vijojë kështu. Pra, pse ne shpopullimit dhe emigracionit kaq masiv të rinjve do t'i vëmë këtë gjobë? Ne do t'i largojmë studentën nga auditorët e universitetit të mjekësisë, nga auditorët e universiteteve publike, dhe do t'i detyrojmë. Një pjesë e tyre do të lënë mësimet, do të lënë shkollën, nëse kjo do të zbatohet, unë uroj të mos zbatohet, të mos arrijë të miratohet. Pra një pjesë e tyre do të lënë shkollën, një pjesë do të shkojnë tek privati, një pjesë e tyre do të shkojnë të studiojnë jashtë shtetit. Unë mendoj që është një goditje e rëndë që i bëhet rinisë shqiptare. Ne duhet ta mbajmë këtë rini sa më afër që të punojnë në Shqipëri, të rrisin pagat e rinisë, të rrisin pagat e mjekëve dhe të profesionistëve, dhe jo të vendosim barriera të tilla gjobvënëse në kuptimin ekonomik të fjalës, që të detyrojmë të hikin ato. Studentët e mjekësisë ju e dini që mbarojnë një moshë 24-25 vjeç shkollën, dhe duhet të shkojnë 5 vjet të punojnë në rajone të ndryshme të Shqipërisë, të kthehen në një specializim. 90% e tyre humbasin interesin për një specializim, sepse jeta ka dhe ciklin e vet biologjik dhe të krijimit të familjes, sidomos për vajzat, të rikthehen të bëjnë një specializim këtu dhe shkon 35 vjeç, 34 vjeç. Më falni, në kuptimin social, ekonomik, ka ndonjë problem për ju ose për qeverinë? Sepse studentët shprehen, ne na shkatrohet jeta, goditet e ardhja jon, perspektiva e këtyre studentëve shkatrohet, sepse cikli i studimeve të mjekësisë ja është cikli më gjatë i studimeve në të gjitha ndër të gjitha profesionet. Po, por nga ana tjetër, siç e thash, edhe pak më herët nuk e di nëse bijem dakord në këtë linjë mendimi që një nga arsyet e emigrimit është pikërisht mungesa e shërbimeve dhe jo ajo ekonomike. Patjetër që mbetet një ndër arsyet kryesore, por është janë shkak pasojë e njëra tjetrës. Ndërkohë, qëllimi i vendimit është pikërisht ky dhe si mund të mbahet afër kur synimi është i qartë që pas studimit në mjekësi të largohen për një vend pune në Europë. Çka nga ana tjetër shkakton një dyndje edhe në fakultetin e mjekësisë për sa i përket studentëve të cilët tashmë orientohen më së shumti në këtë degë pikërisht për të shkuar jashtë, dhe kjo më pas a nuk shkakton edhe vakanca edhe në degët e tjera, sepse ne nuk kemi nevojë vetëm për mjek apo jo? Po, unë sapo ju thash pak më parë që vakanca do të krijohen edhe në profesionet të tjera të rregulluara, siç është ajo e psuesisë, për cilën un kam një farë ideje që po vjen me ritme të shpejta nga viti në vit duke zbritur numri i studentëve, dhe sapo ju thash një farë kundërpërgjigjeje që nëse edhe në studentët e degëve të tjera të inxhinierisë, të mësuesisë e tjerë të zbatohet e njëta politikë, kjo nuk është politikë për të mbajtur të rinjt në vend, në Shqipërinë, por është
për t'i nxitur ato për t'u larguar nga dheu. Mungesa e shërbimeve spitalore me të cilat mund të përballemi ose përballemi në edhe në ditët në të cilat po jetojmë edhe këtë vit edhe vitin tjetër ndoshta më shumë, nuk mund të sidhet me gjobënje në kurrizë të studentëve dhe të familjarëve, të familjeve të tyre për të paguar 5000 euro dhe më shumë se 5000 euro tarifë studimore në vit. Çfarë ndryshimi ka, ju lutem, midis një universiteti publik dhe jo publik atëherë? Mund të ketë ndonjë ndryshim, unë besoj që taksa studimore që i vihet atyre përbën një ndryshim rrënjësor, dhe këtu qëndron përsëri pra problemi që u thash që një pjesë studentëve do të duhet të largohen në universitete jo publike për të mbyllur studimet e tyre. Taksa në universitete jo publike nuk është kaq e lartë sa të sugjerohet të shënohet ose të paracaktohet studentëve. Ndërkohë, përsa i përket pjesës së mësuesisë, duket në fakt sikur është zgjidhur, le të themi, pak a shumë përmes burzave së një pagë minimale. Pse nuk kërkohet e njëjta gjë ose le të themi një klauzol ku mund të bihet dakord midis këtyre studentëve dhe vetë qeverisë për të mos shkaktuar më pas edhe probleme të cilat ju po e paralajmëroni? Studentët e mësuesisë kanë me dëshirë, nëse do të duan të zgjedhin profesionin e mësuesisë, pra kanë një dëshirë këtu. Kjo është ideja që edhe studentëve të mjekësisë ka studentë mjekësisë që mund të kenë dëshirë të kenë ta ndjekin këtë politikë dhe të zbatojnë pas 6 vjeçarit të shkojnë 5 vjet të punojnë. Pra me dëshirë po, me vullnet të lirë, jo me kushtëzim. Ndërsa për studentët e mësuesisë aktualisht është një programi i studimeve të prioritetit kombëtar ku hyn për shembull edhe mësuesia, gjuhëlehtësia, këtë vit hyn edhe historia dhe degë të tjera, është e përcaktuar vetëm për studentët e mësuesisë. Pra ka një profilizim. Studenti vazhdon gjuhëlehtësi 3 vjet, ai që vazhdon për mësuesi ka këtë lloj programi, të cilit ose do të detyrohet të nënshkruaj kontratën përmes një rroge minimale, ose për ndryshe nuk ka pse të ndjek studimet për mësuesi. Edhe këtu sigurisht ka një ndërhyrje në autonominë e universiteteve, në të drejtat e liriu, e lirit themelore, por është më e rregulluar, pra, i detyrohet, studenti detyrohet vetëm për një program të përcaktuar të programin e mësuesisë si të ndjek rrogën minimale dhe të nënshkruaj një kontratë. Ndërsa për ciklin e bacheloret nuk ka asnjë kushtëzim. Pra, ju thoni se cila do të ishte një nga mënyrat, le të themi, për ta parandaluar në thonjza? Një nga mënyrat, sipas meje, është rritja e të ardhurave të mjekëve, trajtimi i tyre ekonomik. Ju keni dëgjuar besoj që edhe sot, por edhe ditë më parë në protestat e tyre, mjekët thonë ne nuk duam të largohemi nga vendi, nga Shqipëria, por nuk mund të jetojmë këtu me paga minimale. Dhe me këtë projekt ligj që së shpejti, siç duket, do të miratohet në parlament me një procedurë të nxituar dhe pa u diskutuar, pa u marrë parasysh studentët dhe mendimi tyre, sigurisht që i godet edhe më shumë studentët dhe ndikon që studentët të largohen, të jeni të bindur që këto nuk janë politika për të mbajtur qytetarët dhe të rinjtë. Ne kemi nevojë si kom të mbajmë qytetarët dhe të rinjtë, sidomos të rinjtë në Shqipëri. Këto janë politika që detyrojnë ata të largohen. Një shifër 5000 euro për 6 vite studimi për një familje normale me të ardhura mesatare është një gjob në kurrizin e familjes. Janë 6 vite studimi her 5000 euro, ju e bëni thjesht llogarinë që 30000 euro për një familje vetëm për të studiuar një prej fëmijëve në shkollë publike, në universitet publik, është një gjob e pakalueshme, e pakapërditshme. Qartë, profesore, ju falenderoj shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe që e pranuat ftesën e Ora News. Faleminderit dhe ju për ftesën.